Temperaturat e larta këtë fundjavë në kompleksin e pishinave në kryeqytet kanë sjellë një prani të madhe të qytetarëve. Si gjithmonë, frekuentuesit më të rregullt dhe më të apasionuarit janë fëmijë, të rinj, por edhe familjarët nuk mbeten prapa. Disa prej tyre pranojnë përpara kamerave sonë se edhe fakti që pishinat ndodhen afër është një nga arsyet që ata kanë zgjedhur të vinë këtu dhe jo të shkojnë në Bregdet. Vim pishina për të lartë sepse është një sezon veror dhe kena shumë vaj për netun lagje, vim këtu kënaqemi me shokët. Me ku vjen? Me shokët e mi të klasës ose të lagjes. A shef, a bugu. Preferon më të për pishinat apo klasën? Pishinat, a shumë bugu. Vjen kryesisht me familjen apo me shoqë? Ja, me shoqë. Më qef, më bugur. Pishina, trajim, barët. Keni kohë që keni frekuentuar? Jo, tani hera parë. Ky kompleks ka nisur punën që më 1 maj dhe sidomos ai frekuentohet ditët e fundjavave. Gjithashtu të shkuarit në pishina është edhe një mundësi tjetër për të kaluar një ditë ndryshe brenda hapësirës së metropolit shqiptar, larg vapës mbytyse të tij.